Po qa pjo tu njerëzve, me dol me vra, çka, se s'po të marr vesh. Jo, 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 vetëm mos me po dal. diskuton Por, deklaratën. Unë po mendoj, Nuk unë po po ja mendoj mohon që nuk Cilsit. duhet të mohohet ky simbol. Kaq, jo Po me se dal ka me mohu. vra. O, Veteran. Allah merr ma Egzon, shpirtin. radha jote. O, Allah merr ma shpirtin qatë ditë që të mohoj unë identitetin tem shqiptar, estagfirullah, kaq. Zot mos bë. E para punës me që ky koleg jam është shumë i mirë me emaila. Se që sa herë doshti me fol, kërkush s'e ngëj. A din? Jo, është është shumë me emaila. Jo, unë mendoj që jena tu jetu që të njëjtin vend, mendoj që edhe ti ke një përgjegjësi e, publike ku nuk bën mi cyt njerëz për këto që po thue, para. E dyta, jena tu jetu të njëjtin vend ku një Vedat Muriq mrena dy ditëve një ditë ta bujnë hero dhe një ditë tjetër ta akuzojnë për Turk. e, b- e, për budallakina, edhe që unë mendoj që patriotizmi më i madh në jetën e vet është kur ai ka jep gol, kur ai ka bo e, ka pru benefite për komunitetin ku jeton, për connection që na ka pru, e shumë sene tjera. Patriot nuk është, nuk o met patriotizmi veç te Shqiponja, shumë mirë që ata e kanë bu, o zot po mirë. Po. Edhe unë me, a thash më herët,